Horoskopi ditor, data 5 pril 2024, parashikimi astrologjik i ujeve Mosaroni të bëni subscribe për të ndikur të parët Shenja e parë zodiakale Dashi Ju nuk jeni një tip që drueni në një konkurs ose kompeticion Nëse një rival bëhet shumë agresiv, duhet a mërni seriosisht Nga smime detalit nuk duhet që të tolerohen nga shenja juaj zodiakale kundrit personave të tjerë Demi, një fes që po prisni së afërmi do të anullohet, diku që ju kaftuar do të anulloj dasmën ose fejesën e ti fatkesisht. Nëse keni bërë një dhurat, mundoni që ta këtheni, nuk ka arsue pse të përbalini me kosto. Binyakët, ju po prisni të dujoni dikë, por telefoni nuk po bje. Pas dërgimit të disa mesajëve, duhet të ndaloni së kërkuari një përgjigje, një sistimi tepërt, nuk është një kohë e mirë dhe e vlefshme dhe e shëndechme për angazhimet tuaja të, të tjera profesionale që keni shumë të rëndësishme. Vjoj me gaforen. Pagesa për një punë që keni bërë do të vonohet. Mund tjetë e të jetë nevojshme të kërkoni ndihmën e një profesuesi ligjor për të marrë këto para. Deri atëherë duhet të qëndroni të qetë dhe të, të trajtoni mirë veten. Kaloni kohë me miqt për të mirën e shëndetit tuaj mendor. Herës tjetër kur bëni biznes me dikë, dijeni më të qetë. Luani Ka qenë vështirë të bëni përpara në punë, edhe pse kontributet tuaja janë të shkëlqyera, disa njerëz nuk po ju japin atë që ju takon. Në këtë vështë vend, që ti po bën angazhimin tënd të profesional, duhet të eksperimentosh për mundësi të reja. Virgjeresha, një hap prapa ose një vonesë në një projekt do të ju prishë pa punë. Jeni të lodhur duke pritur përgjigjen e një personi të mbell? Në vend që të rini në pritje, mbusheni kohën tuaj me angazhime të ndryshme. Do të përfshiheni në shoqëriqe. Peshorja, dikush ka nevojë për ndihmën tuaj, por ka frikë ta kërkojë atë. Ata duan të kenë aprovimin tuaj dhe të jenë të sigurt. Pyetini për planet tuaja që të duhet t'i ofroni një lloj ndihme në mënyrë që marrëdhënia juaj reciproke kur mos ketë në vlerësime. Akrepi, është shumë e rëndësishme të jeni të sinqertë në lidhje me gabimet tuaja. Nëse mendoni se keni bërë një gabim në një projekt, duhet ta pranoni. Është shumë e sigurt të nxjerrni në pa gabimet tuaja, por nëse nuk e bëni, të tjerë do të bëhen tepër dyshues. Shigjetari, mirësia dhe dopsia nuk e në një taj gjë, ju mund të zbaton një regullat dhe pa shënë mizor, është të rishtuesh me kur individet nuk një një regullat dhe kryojnë të për probleme. Gjeni një mënyrë për të angulitur mirë këtë në mëndjen e tyre. Pa unë burkovje me shenjën të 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 zodiakale që është britsjapi. Djeni fajtori atë mënyrës e si jeni përbalur me një situatë të për të vështirë. Rezistoni e të ndimit për të justifikuar veprime të uaja. Ti që keni gabuar dhe mund kërkoni falje. Edhe pse disa njerëz nuk do t'ju falin, e rëndësishme është ju keni bërë mënyrën tuaj. Ujori, edhe pse faktet nuk janë në favorin tuaj, duhet të merrni një vendim. Zvarritja do të jetë thjesht një humbje kohë dhe energjish, pasi të vendosni do t'jeni aft të aftë të korrigjoni çdo gabim që mund t'ju presi. Peshqit, e 12-a zodiakale, parashikohet se do t'jeni të kujdesshëm në lidhje me kompaninë që ju punoni ose vetë administroni. Keni besimin e dikuj dhe nuk e njët një mirë dhe mund të rezultojnë në një katastrofë, është mirë të mba një parat në një logarim më të stabilizuar dhe të qëndrueshme. Mosu shqetësoni nëse duke një njëri pasjelëshëm.